Zgjerimi nuk funksionon me data, por sa më shumë vendi i afrohet fundit të pjesës teknike të negociatave për antarësim, më shumë mund të themi, apo më shumë mund të përdorim vite. Po mbështesim Malin e Zi për përmbylljen e negociatave deri në fund të 2026. Është një vizion që e kanë vendosur ata për veten e tyre dhe ashtu siç tha Tomasi më vonë do të shohim se sa shpejt do të ecë procesi ratifikimi. Dhe më pas ne mbështesim vizionin e qeverisë shqiptare për të mbyllur kapitujt deri në fund të 2027 dhe po mbështetim vizionin e qeverisë së Moldavisë për të mbyllur të gjithë kapitujt deri në fund të 2028-s. Na duhet që të gjithë të jenë në të njëjtën bark, na duhet që s'pari kandidatët japin rezultate dhe nuk është e lehtë, po flas edhe për përvojën time, kur Slovenia ka qenë vend kandidat dhe me gjas akit sot janë 3 herë më shumë se sa në vitet kur ne kemi negociuar, kështu që kandidatët sigurisht duhet japin rezultate. Pastaj duhet që dhe Komisioni Evropian të nxit ekipin gjatë tërë kohës, dhe shumë prej tyre janë me mua sot këtu, me të gjithë bashkëpunëtorët, me të njëjtin numër bashkëpunëtorësh duhet të japin më shumë rezultate, kështu që dikush mund të thotë që ne po nxisim përpara procesin e antarësimit, dhe nëse e thonë që po e bëjmë këtë nëpërmjet dhënies privilegjeve ndaj kandidatëve, kjo nuk është e vërtetë, po e bëjmë këtë përmes mënyrave më të shpejta e më efektive. Për shembull, kemi pasur një proces shumë të shpejtë analizës së legislacionit për Ukrainën dhe Moldavinë. Sigurisht na duhen shtetet dhe sigurisht na duhet një presidencë e mirë që është në fakt drejtuese e procesit dhe jam shumë e kënaqur që në 4 presidencat e fundit kemi qenë me fat që secila prej tyre e ka pasur zgjerimin si përparësi kyçe dhe për mua, nëse mund ta them, kjo është një recetë shumë e mirë, por është vërtet punë e jashtëzakonshme, më lini t'ja u them. Ekipi im apo ekipet e mia që po punojnë me vendet kandidate, kontrollojnë legjislacionin, dhe kur them ekipi im, nuk e kam fjalën vetëm për DG-nes, janë të gjitha drejtoritë e përgjithshme të komisionit, të gjithë drejtorët e përgjithshëm, të gjithë komisionerët duhet punojnë për këtë gjë. Vetëm bazuar në këtë mund të themi që për shembull jam pozitive për vizionin 2028-s, në 2028-ën për Malin e Zi. Megjithatë Thomas thatë një gjë shumë të rëndësishme, ajo çfarë ndodh sot dhe po theksojmë të super të martë, por po theksojmë edhe që është një vend, një ditë e veçantë, sepse na motivon të gjithë dhe shoh energjinë e veçantë që po shpaloset edhe në vendet e tjera kur Shqipëria për shembull evoluon, ecën përpara dhe kandidatët e tjera janë të motivuara. Mali i Zi, që ka një paket financiare që e din sa do të kushtojë apo sa do të kontribuojnë, inkurajojnë të tjerët. Kështu që pres që kjo energji pozitive të na jap edhe më tepër energji për konferencat e tjera ndërqeveritare që do të vinë, do të ketë shumë